ndrëma të ndërua, miq, mirë ndrëma. Mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të ditës së martë në Fake Off, 7 shkur 2023. The second month of the year is February, Anes. Nga mbrëmja djeshme e patëm disa zera kritik, se përse Goni me Gjefrin nuk mbajtën një qëndrim përballë tragjedisë apokaliptike të ndodhur në Gaziantep, në Turqi, ku mijëra njerëz kanë humbur jetën për shkak të tërmetit, saj ngjarje natyrore me fuqi të jashtëzakonshme. Duhet kuptojmë, dashur miq, ne, sidomos unë, Gjefri, po dhe stafi i Fake Off, pa tjetër që jemi në çdo moment të dhimbjes së kësaj tragjedie, sepse jemi njerëz, mbi të gjitha, jo më që kemi përjetuar një tërmet jo të asaj fuqie edhe këtu, po në fund flasim për jetë të humbura. Por bashkë me këtë lindi dhe abuzivizmi midis këtyre që quhen personalitete dhe VIP-a, të cilët marrin video, mundësisht nga ato që tregojnë më shumë, ta marrin pikën e lotit nga syri me zor, si të thuash, me patjetër edhe i përcjellin nëpërmjet Instagramit apo Facebookut. Ne nuk e kemi një natyrë të tillë, sepse në fund të fundit nuk kemi kërkuar kur të na klikojnë për shkak të karakterit abuzivist. Në emër të stafit Fake Off dhe të Gjefrit bashkë me mua, ne patjetër shprehim dhimbjen e madhe dhe të thellë për jetët e humbura si në Turqi por edhe në Siri dhe njëkohësisht lutemi me atë që do thoshë çdo njeri. Zot mbaj dorën në shpëtim të jetëve që janë në rënoja dhe rikthimin sa më shpejt në realitet të atyre që janë plagosur. Ne në çdo kohë jemi me ata, me shprehen prej Turqie, prej Siria nuk kemi, ne jemi në mbështetje të Turqisë dhe në mbështetje të Sirisë, gjithmonë në lutje për sa më shumë jetë. Të kaloj sa më shpejt kjo situatë. Ne kështu dim të mbajmë qëndrim dhe le të kthehemi tek realiteti ynë, sepse në fund të fundit jeta vazhdon në mënyrën e vet, pavarësisht sa do larg që të ishte ngjarja, e ka tingëllimin e vet. Por unë nuk mund të ri pa e pyetur drejt për drejti, sepse dihet që Gjefri është me një rol universal këtu në Fake Off, jo vetëm që është drejtori i Fake Offit, jo vetëm që është i vetmi amerikan që ka Fake Offi, jo vetëm Fake Offi, por dhe Vision Plusi, ndoshta edhe shumë televizion në Shqipëri do ta kishin zili të kishin një personalitet si Gjefri në ekranin e vet. Si staf ne jemi shumë të lumtur se pa mbështetjen e këtij në sot nuk do ishim këtu ku jemi. Tani këtë të fundit si aplikacion që ka nxjerrë qeveria vetë udhëheqësi i madh Zeus i shqiptarëve në tokë e Tirana. Çfarë është ky aplikacioni Aktivist 1? Ka disa fushata që është shfaqur si fenomen, fenomeni aktivisti që quhet. Po. Sa ndjekësa ke ti për shembull në faqen në Instagram? Instagram. 155.000. Në Facebook? 310.000. Çfarë? Ti yn në aktivistat superior janë të ndanë. Po ti mund të bësh një aktivist i shkëlqyer më. Un aktivist? Po. Po çfarë të bëjmë këtë të muaj qeverin Rama? Si ti shkrevi njëri si të ta shpegoj. Po, të lutëm. Vizitën e kryeministrit kur u bashkuan dy vrimat e tunelit. Kur bëj një vrim e gjitha. U bashkuan një vrim. Po. Ti e merë tashi dhe e klikon këta. I bën share mos si i thon si e marrun dhe e bën share e bën share e postoi në Insta story për shembull ajë po edhe ndjeksa të ndashi me zipresin çka dërgoni sot ndjeksa të tënd e marrin dhe shpërndajnë dhe ata tregoj edhe çik më qartën ky ose bëzur s'më kupton më shpjegoj si është kjo aplikacioni Aktivist instalohet me detyrim në administrat dhe me anë të këtij aplikacioni detyrohen të gjithë punonjësit të administratës që kanë instaluar të bëjnë like, comment, share, views në rrjetet sociale të ministrave. Dëmi më i madh është që sipas tyre share-eve, like-eve dhe komenteve ti fiton disa pikë. Dhe aty ka edhe një rankim pikësh. Dhe sipas rankimit të pikëve, dalin punonjësit e administratës më të mirë dhe punonjësit e administratës më dobët dhe shpërblehen, po. Ka janë negativet edhe realisht, sepse kjo manipulon edhe masat. Kjo manipulon edhe opinionet e njerëzve në Facebook. Së të shumë? Po t'ja ke thënë që administrata është depolitizuar. Lerë më të shumë, a më the, Gjevo më kishë kaluar një lojë pagese, po s'dija nga me erdi? Po. Urdhë.
Ato që ka, seriosisht e kjo? Faria, grande. E, tani duhet kemi në një aktivist në shpinë, e fjallë. Se kemi në administrat në një se... Normal, e grande. E, po... Ti do të ngrish apo këtu do rish? Do vazhdosh që... Ti e di që unë... Ngritur. Për ngritje, bravo. Së bëhet fjallë. A, morgon, që këtë do se flemë... Po që jam pak me doktorin, unë si të bëj. Lja me doktorin, dhe si të... Mos ashtu këtë fare, doktori... A, i këtë është? E, doktori... Qarë doktori këtu, dherë ku je dhe 59 në... Gjefri. O, Gjefri. Ja, për plasin të Edi Ramës me këta aktivistin. Se nuk i kapi njerëzit do, Gjefri. Se ja, fader, ja vullin duke. Po, ku të falë doktori, ej. Doktor. Ej, e disi doktori, apo jo? Skaner, skaner, dhe gjoj. Hajde, doktor, hajde, doktor. Hajde të mërë këtë njëzit. Shpërndar një aplikacion, të cilin unë do të quaja aplikacioni terrori digital ndaj punojësve, në funksionet cilit janë për llogaritja dhe regjistrimi likes-ve dhe komenteve tyre të qeveritarët. Ky përbën një terror psikologjik digital mbi punojës të administratës. Ky vendim primitiv u mur nga Edi Rama pasi e pa vetën të tej kaluar tërësisht nga Sali Berisha në bilancin e vitit 2022 në botën digitale. Tani kaloi në një akt të paimagjinueshëm për të mund me fituar garen duke detyruar çdo punojës të administratës për të bërë like dhe komente dhe duke ja u matë ato me aplikacion. Kjo është terror, kjo është denigrim, është depersonalizim. Po kur se duan, se duan. Po mirë drejt ka, kur nuk e duan, se duan. E, po pse në 2022-shin doli ja futi që lartë shumë. Lartë shumë, doktor, jo? E, doktor, tu bëfsha doktor. E, pashe zetin mërë doktor, që a ke mërë kloti që u zgërdive, që ke? Në ndëm të rrua i kërë, i doli i fuza ma ta në veshit, e, kloti, kloti, avash, kloti, avash. Se a i Rama që hodhi atë aplikacionin, nuk e hodhi kotë, jo. Pjot aji për klikimet e qa ka marrë doktori e... Ja, kalo. E, e, budha dhe që doktori e bërë si kur po lufton për Big Brother. Po, po, klas të mamë. Në 14 maj klasim me një tjetër. O, e, shikoj 11 shkurtin, lere 14 majnë. 14 majnë. I, shumë shumë shumë. I, ku e ti Rama ndatë një mjetë? Edi. Doktor në 11... Ja, në 11 atë kjo dalë më dhe se është dhe e ndja. E mërkura nesër. Jo, e them për 11. E pa është dhe një e vogël nesër, onë në parlamenti. O, rëfli, fli. Jo, pra ta i vajtën disa të këshpia Edi Ramës lartë. Të këtyre forumit demokratik. Mosade në parlament? Ha? I ta. Vajtën lartë në Mosade. Lutje, je. Vajtë sa u këngërën dhe rekat, je bërtitë në shanë disa erë. Mosade. O, Rama! O, Edi Rama! O, Edi Rama, o, leke! Bërtisni, ne? Shanë! Jene që ka marrë gjithë informacion dhe dëdhenat, sepse kjo faktikisht që ndodhi, në thelë bësh ata e madhe... Që në morën këto të dhenat? Jo, jo, kjo aktivisit, mund të marrën ata... Aktivis? Ata hakerisët, që që në ndryshe hakerisët? Hakersa. Hakersa? Si që në këto? Më këta... Më këta që vjetin të dhenat? Sulmi kibernetik, ha, se ka 4 orë të agjeshe. Kjo kibernetik e qa është? Si sulmi që? është me topa, me preda, me... Kibernetike. Gjuhën brinë, ti e një logore, këta një logore. Me topa ata. E të bjenë ata me top. Kërësë një kibernetike. Kibernetike. Qa kua mundi? Ashtë sulm kompjuter të dore. A, nuk kom. E më erë nga top, të istesh. Po të ishte me top. Po të ishte, në është shkrujnë që gëdasin në sulmojnë të dhënat, informacionet, gjitha janë me këtë të hakerë. Ti ka këndirë në një gjë dërë tash? Unë asë një gjë. Ne mund të nga sulmojnë se ne s'kemi... Nuk të ndodhë gjë. Një fjalë gojesh, nuk të ndodhë gjë. Si s'ndodhë gjë? Me qatë... Pa ju dhash, më gonë. Nga sulmojnë iranianët ne, kush qanë adhe? 50 milion, më gonë. A je këtu apo s'ku? Si 50 milion? Po s'ti kalojnë për shalësh që këto lekë dhe bënë si rusi. Po s'di gjë për kokë në bërë. Po të dhamë, unë a unë, 50 milion, si jam meri, 50 milion ju dhamë që të mbrojnë nga kjo që keni frikë. Qa thot kjo, më mundi? Mundi, tregoja, më
Shtetet e Bashkuara kanë punuar për krahas Shqipëris për një përgjigje të gjendërkombëtare, duke filluar me aleatët e NATO-s dhe partnerët e tjerë të ngushtë për të nduar sulmin e Iranit dhe për të shprehur mbështetje për Shqipërinë. Ju nuk jeni vetëm në të qenit të synuar për sulm kibernetik dhe sigurisht nuk jeni të vetëm në këtë përgjigje. Shtetet e Bashkuara janë me ju. Shtetet e Bashkuara dhe Shqipëria po zbatojnë një nga përpjekjet tona më të mëdha të ndihmës kibernetike, që arrin në 50 milion dollar. Në mbështetje të mbrojtjes kibernetike të Shqipërisë, dhe ky është vetëm fillimi. Çfarë ju bëjmë? Ku shkojnë këto 50 milionë dollarë? Po juve i keni, po nuk i ndjenë për duar se janë këshu. Elektronike? Ë? Është pagesë elektronike? E, ti kemi kaluar këto që të pengohen ato. Në rregull, po problemi të kush do t'i marrë këto, se kush do na e mbrojë ne? Ne prapë do hapim një tender që të vinë ata nga jashtë i marrin. Prapë amerikanë janë ata që do na mbrojnë. Zgjidhni ta bëni vetë koni të kush ka fajin. Ne do vim. Specialistët tonë do vim t'ju mbrojnë. Ashtu, ha? Ja, e po, të gjitha, e kanë marrë të gjitha të dhënat? Gjitha në marrin të keqen, ngonim. Ha? Qërë të gjitha? Qa mundi? Nuk na i marrin do të gjitha, thot. Së na i marrin, mund të na kënë marrë ato më... E ke lezuar Lut Dervishin, në thot mua. Se Luti qa? Se qa ka bërë Luti? Lista e sekreteve që nuk na i marrin do të. Prej mua është do ditë të hënave, hakerat iranian bëjnë publike për thua e shdo jetë deri dhe logarit bankare të shqiptarve, por sa do të përpiqen hakerat, ky vënd do të mbaj disa sekrete që asë një agjensi inteligence nuk do të arri kur të ishtje në dorë. Një, listë në 28.000 dëshmorve. Marë në lefë, se gjëndë, të? Po të ishe. Se marë. Listë në 84 viktimave të 4 shkurtit. Listë në bashkëpunëtorve të sigurimit. Po të bashkëpunëtorve të sigurimit. Po i gjen. Gjen edhe disa vëzhgimtarë. Si ti gjesh, më vonë një po një oj gjen dot ja. Si çka gjen. Po pse kush mund të jetë bashkëmtar i sigurisë për shkak? Po ne të dy. Në ne të dy për shkak. Ha. Njëri jashtë. E ti? Ti ke pa komshi bashkëmtar i sigurisë? Po. Ë? Kam. Kur zon skam. Të kam ty. Shënë të shëtë. Në të bëjmë dhe njërë të bëjmë dhe jepi. Po vazhdo me listët. Se, jemi spiju në Gjeveri? Por, jo të shumë. Sa ke spiju në artit në drejtëm? Me një kafe. Lista e miqve shqiptar të me Goni Gal. Qa është kjo lista e miqve shqiptar të me Goni? Me sa është takuar a ju e gjendot? Me sa është kanë në dreka? Me ty u takua. Po, ishe dhe ti me mua. E bindë të tjerët që ke qatë dhe ti. Kur kanë në ndër. Se, automatikisht bëjmë dhe unë mik me të. Se me mamën të mua e Gjeveri. Kur i tregove ti atë që qeshi me lëndë. Atë që i tha, mos u frikëso se ti je shpara ti do Barsaletën, ha? U dhe si qeshur ti? Ua, kur e dëgjoj. Ti pa të si kuptoj. Ti ja pjatë në vesh. Automatikisht i përkthehet. O mundi ha se që kë për të qeshur sot, mundi. Ha? Ha? Lista e pastruseve të zyrtarëve të lartë. Se kanë pastruse të gjithë zyrtarëve të lartë. Milionere dhe ato, ha? Nami është bërkotës, filluan pastrusa diku, Gjefri, na marim qafë. Rrit një është robet me këto, pas e pse për para kemi. Dalin këto nga burgu, futemi ne. Ne s'kemi bërë apin e parë. Listën e investitorve strategjik. Këtu jeti, besoj, e? Listën e patronazhistëve, listën e atyre që janë detyruar të shkarkojnë aplikacionin aktivisti, listën e pronarëve të kamerat të çmontuar nga policia, u, se u çmontuar dhe ato, arro, arro. Po. A? Lista e këshiltarve pa pagesë, pse ka këshiltar pa pagesa? Si, si isha ju njeri nga ata të dy. E, aji, Erion Duqa, si isha aji. Po, dori këtu, tha, më përqenë zyra, tha, vetëm, zdua lekë. O, pse ti që i këshiltar i Ramës, pa pagesje? Që i dua lekë? Pa pagesje? Pa pagesje. Po, shkruam edhe... Kam, një rogë modeste, pa që nuk të trekojt. Qa, modeste sa? A, ta shikoni ju. Po, thua e një gjë, sa me rogë modeste, pa lekë, po rogë modeste, sa merë? 600.000 euro një avë. Sa, e? 6.000 euro dhe 6.000 euro? 6.000 euro, gërim. 6.000 euro një? Vete unë me 6.000. Qa këshiltari e ti, ma buri dhe? Ha? Me qa mba e shti që e këshiltar kështë? Me qa ushqe e shti, ma buri? Që ushqe, ma, gjysë ma t'japë. Me qa ushqe e shti, po që më jepë mua? Qfar hati në mëngjes, ma vla, që e ka që këshiltar e zoti e pregatitor? Qfar, një mëngjes ju, qa është? Që ta dite unë të fillet të hasi ty? Dy vezë reas, me djelin brenda, Ke vudi? Mos më toj këtë edhe këmë e vudi edhe. Po edhe vudi në mes të panine, sa... Si që a thua? Po paninen
Qa buke përdoni, mos a thua jemi ne bukës. Integrale. Ashtë reklam, buke zez, është reklam. Integrale. Integrale, nuk është reklam. Ajde, Mondi, futi dhe një publicitet. Jepi, Mondi, jepi. Kujdes në asumë një kibernetik, Mondi. Se kjo i di me allësi. Ma goditën dhe një ditë neve. Si goditë? Me zina këshin djekun ja 2.000-3.000 veta. Sumë kibernetiko kundër fejkofit. Shtuot? E pa ajo që se ti, ishte në tren duke ushtiu kur ajo. Aaa, Në falë më ndinë, në fotografit i. Qa fotografisht? Pa të thash gris fotografit, që keme ramën, zhduki. Mile në pasit i djekë është goni, se mbaj me ndun nga shkresat sekrete. I djekë, i bende me hi. Si të bërë me hi? I përzjen me hi, që mos zhduket zhdo gjurme. Fotografit me ramën, o? Pasit i gris është. Ka që armik do shpalet kjo? Ha? Jo të të rambaj një... Dhe këtë të mërë, Gjefri... Qështë e azja? Tha i lirë meta që ju bëjthire gjithë shqiptarve ku shkajnë fotografi me diramën, ha? Kanë ngrisur dhe gjithë. Dërgova Lindi të në. He. I thema Lindi të apjoti një qytetarët. Dhe gjojnë qikë, që farë për një gjithë. Ilir Meta deklaroi se kush ka një foto me Edi Ramën duhet ta gris, pasi do të vijë dita që do të ketë turp nga ajo fotografi. Në fakt vetë ai ka një album me foto. Ndaj do të pyesim qytetarët se çfarë mendojnë për këtë fakt. Duhet të shprehen. Muti shura janë të dy. Mylli veshë. Mylli. Të dy së janë. Me këtë do duhet kishëm në një foto. Vetëm me atë po ndihmoj Majkun. Ilir Meta deklaroi se kush ka një foto me Edi Ramën duhet ta gris, se do vijë dita që do i vijë turp që e ka. Si me ndonë? Ka shumë të drejtë. Pse ka drejtë? Ba, është po sa që burë. Pse? Është hajdut, kriminell, legend, që të mundje. Po Meta ka vetë foto me Edi Ramën? Ka patur, jo e ka. A një s'ka më? Ja, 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 ka grisur tëre, ka edhe koshplerave. Ti me këtë do duhet kishë ndo një foto nga këto? Po me sa një berishim vetëm. Me berisha? Po. Përshëndet, si me ndonë? Rama është i fundit trashëgimtar i Ramizalis. Ramizalia ka thënë një porosi në 89-ën, kur ka thënë që pronat e shqiptarve për pronarët do t'japin nga një letër disa rodasin, për nuk do ju kthejmë asgjë, sepse prona nga përket neve, trashëgimtarve tanë që dhejnë kapitalistë të rinjë. Ky është Ramat. Po e kryen misionin, ai ka dëmtuar shumë rënd Partinë Demokratike, si opozitë, ka dëmtuar shumë rënd Partinë Socialiste që nuk ekziston, po vetëm janë disa njerëz që ngrënë në ulindorës e bashkëpunëtit të tij, dhe po e çon Shqipërinë gjithmonë në një dekadencë pa parë. Ilir Meta deklaroi se kush ka një foto me Edi Ramën duhet ta gris, sepse do vit dita që do ketë turp në ajo foto. Si e komenton këtë shprehje? Të gjithë fotot që kanë me të gjithë politikanë më e mirë është ta bëjnë atë punë. Jo vetëm me Ilir Metën, po edhe me Sali Berishin. Pa me Edi Ramën po e po, i grisin, mjaftojnë vetëm e grismi, apo t'i kur t'i zdukim nga politika. Thua do ndodhë? Nuk shpesoj. Jënë luftën për i te pop dhe kaftik. Tha e shakë për ne kaftik. Kush ka vdekur? Për Miri. A i ishte për popullin? Për ne për popullin e për viti. Ta e shakë jënë për shtetë luftën për viti. Jëmi në varit, ka pat 100.000 lek, ka në shilqa 10, 14.000 lek, ka në në për viti. Shko shtetë, i lirin luftën për viti, jo për popullin. Ka pat gjepën pak, mushën, pa e mushë plët. Ere të vërën, i jetën fit, i lirët e tonde. Kush ka një foto me Edi Ramën, duhet ta gris, sepse do vit dita që do ketë turp nga jo foto. Si e komenton të? Po deri sa kemi ngellur në atë nivel, sa që të merremi me, dhe më thanë, të kemi shpresë të Ilir Meta dhe të mostrat e Ilir Metës, dhe më thanë që të filloj Ilir Meta dhe të bej inkuzicion, i thonë këti, nuk është thjesht represion, kje është inkuzicion, dhe të filloj Ilir Meta të bej inkuzicion, kje është të mërshme, ku ka rënë, kje është shkalla me ullët që mund të bjerë një shtet, një Shqipëri. Nuk ka me ullët, kur kemi arritur në atë nivel, sa që me korupcionin luftën, të amurin e luftës kundër korupcionit e ka marrë Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta, që janë dëndur e s'kan lënë gje pa i vjedhur e pa i rjepur ti populli, a i mund të thotë që të dojë, mirët ne që flasim dhe mirët ata që themi dhe sërthemi që nuk pranojnë të flasin, që nuk pranojnë të reagojnë dhe i kanë lënë dorë të lirë ati. Dhe imaginoni nuk guxon një i ri të dalë atje përpara që të flas një fjalë politike, një formacion, një filiz, një bimë re politike, i shuajnë të tërë se kanë kaq shumë lekë të vjedhura në këto 33 vjet,
edhe ka të drejtë Ilir Meta që thotë po bëhet fotografi me namën, po pyetni Ilir Metën, sa veta në Shqipëri duan të bëjnë fotografi me ty? Pyetni një herë, po ikin me vrapë. Po, pardje kur të pashmë që po vrapoje, qa shka ku kështë që vrapoje? Ishe u takove me Metën dhe ikin me vrapë? Ta Meta duat bëjnë fotografi me ty? Jo. Qa? Unë e kam të deklaruar, më ka fëqyër programi. I Metësë, Parti Lirisë, me 18 fityra e Gjefri. Pse? Por a gjishmë? Gjefri, ti e një biq burë. Që që? Biq burë. Dhe më thëmë? Det. I shkurt? Det, o det. A, plajji... Ti e një det burë. A, ba, si e dredhë mua betin. Por i e dhe një duroj një. Po, që ka për të duruar? Duroj, gjithë mund të duroj një herë, duroj dy herë. Lehe tani më tregova, dhe ju Amerikanët këshu jeni të gjithë. Neve. Ti e i korruptuar, Gjefri. Unë? Po, po, i korruptuar kokë e këmë. Ti edhe ajo ambasadoria juaj, Juri Kim. E korruptuar. Mos e kalo vine kuqe, e korruptuar, më tregova mua vine kuqe se unë jam e Sali Berishën, more vesh apo jo? Agron, dhe kur e thot aji, e ka me fakte. Qarë thot? Doktori, nëse djeve ti? Jo, se. Po, ju flenë bëth, prandaj po të mund. Qarë thot? Të gjitha këto misione i mori për sipër në egër se sa të ishte McGonigal, Juri Kim. A u korruptua Juri Kim? Absolutisht po. Ato pushimet e saj me njerëz të qeverisë, ato janë denoncuar nga media dhe nga unë personalisht. Në qoftë se ka njëri në botë që ka mbështet një grup delinkuentësh në pushtet, është ajo. Kujto posat me çdo ministër, me kryeministrin, këta përdorin çdo formë, përfshi korrupsionin erotik. Që se shkone kulot livadet qeveris, sigurisht që opozita ka problem me ty. Êshtë vetëm ajo? Jo. S'them, për ka deputet, europian, të cilët nëzjerin fjallë për fjallë citatin e tablon të balës. Qa të themun? Se se shpaguaj? Absolutisht po. Dhe kjo është e njohur. Këta qojnë eskorta, më. Këta dhe këtu përdojnë eskortat. Për të komplementuar ambasador. Njerëz të ndryshëm që vizitor, 100% kjo, përdojnë zyrtare si eskorta. Zyrtare të rëndësishme i qojnë si eskorta. Kjo është një pushtet i degraduar fund e krye. Kjo e sigurt. Qojnë zyrtare të rëndësishme për eskorta? E. Qa thua? Pse edhe kjoj me Gonigal ku erdi i kanë zirë në një nga këto eskortat? Pra të ditë që ishë për drejk me mua, tha që anë... Pse së më thire mua të ditë ti? Po ti zgjon. Se moftove vetëm, po ti më thua kur do të fotografi me McDonigal më more. Kurse këtu që do vinë në eskorta s'më more. A më ngroni, po ti kuptosh ti sa të. Po eksporto valla, ç'a janë? Eskort. Eskort, jo eksport. Jo, jo. Si ç'a shikoj Jeffrey ka gjithë ato ç'a fliten valla, po ky vend është i zhytur deri këtu. I zhytur me deri këtu. Po ti e përcakton thellësinë e pellut. Valla ç'a pellu bio, mund të vi deri këtu. Se të mëna e tha, mëna. Si tha? Po t'jo e mëna t'jo. O... Ja t'jo e. Dhe ajo që unë mendoj që një nga problemet më të mëdha që ka sot Rama, sepse po t'ishte kaq i pafajshëm, mos kini merak se do dilte, do e kishe ke tribuna parlamentit me duare me këmë, njëri u kur është i pastër, reagon për njëherë, sepse për thot atë që ndjejtë. Pastaj njëri u kur është i zhytur me nderë, kur themi ne, normal që mundon të fshiet, po la o sa të duash era keqe do t'vi. Se zhytur dhejnë me nderë, pse me nderë i thonë bythëse. Me nderë. Me nderë, se... Po si thua ti, unë kam një me nderë kokë, unë kam me nderë dy duar, Po, ma shpjego tani se, ti themi gjëra si çan ose çka kuptimi ka. E më mender. Si thotë ti, u shul deri në mender. Der këtu. Mbi kërcit do. Ku tu mban derin? A këtu është vendi nderit. Prandaj thon mender. O Jeffrey po vash ose se di? Jo, po nuk e di se di me këtë kuptim e ka. Në këtë kuptim. A, domon ti atë vend e mban mender. E ruaj dhe e mbaj mend. Kishte folur edhe ky miku jon. Mëslimi? Mëslimi. Ku është mos kemi parë? Ah, është Hamburg, është vlerësuar situatën. Këtu tha se nga ta kapë Shkopin. Saliu që akuzon është ish sekretar partisë. Po, ky është në sigurimi, ky tjetër. Po gjë, ky sigurimi të rinjëm nuk e kam mirë. Ky kapo jo ky. Edhe një herë. Ky shok i mush me dy sigurim se edhe hajdu ky tjetër. Po flasim për dy palë. Po aty është bosh Shkopi me shumë merdë me gjithë anë skema kapo bosh një cyrka. Ke thënë mos fol ti më shtim se do të mbrojmë sy tek ky. Jo. Po ku ti plasesh? Ku ka? Pse bërtit muslimë? Ku tonë ze i morën Shkopin? Jo.
E pesë që ka kapur Shkopin se është merda. Merda çfarë domethënë? Po fruto egzotik. Ash fruto egzotik merda? Po. Çfarë gjëre ka kjo? Merda Jeffrey. Se nuk e njoh si frut, po ti the merda. Ash frut i shishëm? Mo merda. Është si punë kameleonin, goni. I merrte shtata ngjyrat. Është në varësi të çfarë ushqet. Po prandaj thonë me hëngsh merdën italianët? Çfarë i thonë? Gjithë kam të gjuar, italisht. Po përndaj kështë dhe thënë Rama që një zgjidhjet e kaluara, atë që tha do të bëjmë... Se e dinte? Muta, a? E tha Shqipo Shqipore. Shqip. A bëjmë, kemi mut për të bërë akoma. Kemi merdë për të... Jo, jo, kemi akoma mut për të bërë. Jo, jo, nuk i thot ajo këta lafe. Dalë të... Po që për të gjuar, po më bushë me një. Kemi akoma pu për të bërë, kemi akoma mund për të bërë, kemi akoma mund për të bërë. Dhe këtu e Paskal janë bardhe e gjithë. Fulli e mundi zetë më në fulli. Mundi pa të shnajë. Do të t'jesh Tiranës. Unë e di që nga sëndirë Salahu që e mbaj men, duhet t'kesh shpi me qerpic, halen t'a kesh në fund e oborit, kesh një carac në obor, edhe një budala në fis. Edhe një pus. Pus uj. Po së është ka ndruar tani, së është më kështu. Se si e kanë bërë? Tiranës e di që me të në bëja. Jebe në qikë që a thotë kujtim gjuzi, nuk do t'jatë mund shumë, se ne Tiranës e themi, o Zot në hep men, thot baba imi ndjeri, sa ne të vem një ushkurë të themi, apo të themi rip mesit. Ushkurë, s'ka vërë. Ushkurë. Me marrë lidhë që mos fliqesh, kam thënë, duhet një kandidat Tiranës. Vjen Belindi, ne Tiranës i duke në sikurësien agresiv, po Tiranë do të thot vrasës, e kemi shpjegu një herë tjetër këtëne. Atëherë, a është vrasës Belind Këlliqi? Ne do mbështesim Belind Këlliqin. A ka kujtim gjuzi rezerva për Belind Këlliqin si djalë Tirana? Jo. Tiranës do të thotë vrasës. Hila. Ne kemi një Tiranë në krye bashki. Tiranë, shtypës vrasës. Tiranë. Se di në që kontekst... E tha i, mos i shiko, që Tiranësit... E, pra, laj ka thënë këj tigri Tiranës, kush nga ka i natë në... E, që tha atere? Kështu nga paftë për na. Ja. Si stonë Tiranësit, kush nga ka i natë, kështu nga paftë për natë? Kush nga ka i natë, kështu nga paftë për natë? I notoj natën? Notoj në... Pishin nga të mbyllur, e? Në pishin nga të mbyllur, e? Kush nga ka i natë? Natë. Na paft për natë. Kështu na paft për natë. Kështu na paft për natë. Për natë. Pastaj se kanë edhe të folurën tipike dashin e pe, që do të puthi njeri dashin atë ku... Dashin tonë në shekë. Do të puthi. Të betojme. Si i tha? Pa bënte me njeri në diskutime. A debat. Edhe i tha i në qovë se ti në asjedh një investitor Gjerman, tha, këtu ta unë të puth, i tha i. Ja, djo që ti vëzhvullin. E kjo Tirana jonë, jënë hudhja dy era që se sa ajo që thuti, Arabit 4. Gjash. E i kanë hudhë 4 të ishtë. Gjash. Investon në 6% e bërës. O s'karën si ime isha dhe 600.000 investon për vetë në vetë, në jemë që përë të e mërë. E pëse vjenë këtu, mjenë në dojtë ne. Jo. Po ta kishit gjithë ju. Mërë jo, Do ju puthja në balë, zotëri. Po ta kishit gjithë. Në puth ku dush, po unë po ta të Qa dhe me thënë në puth këtë dush? Pse e vret mendje në në balë o iqë? Mund të apotë është këtë dush. Wow, sa e bukë që ishte kjo, Gjefri. Je Tiranës, Gjefri? Unë, vrasës, që... Ha? Mua dhe pullin më therë kom shiva. Qa thërë? E po, në puth këtë duash atëre dhe të ambyti përsët. Të ndërva miqë, kjo... Ishte një cka për mbrëmjën e sotme, të dashur miqë, dhe budalëriqet nuk kanë të sosur, se këtu i thonë në Shqipëri. Gjithë bota ka fa nuk dhe burime gjevahirësh, kurse ne kemi një gjevahirë dhe shumë budalëj. Në në gjofi për sot... Natë në mirë. E, nesër e më kur. Nesër, ja u fësjarë. Mondi, klobi.
Thank you.